Një ditë pasi ka marrë letrën e shkarkimit nga ana e shefit të klubit Shum Sport të Shteuta, trajneri i skuadrës së basketbollit Bekim Abrashta ka reaguar përmes një komunikimi me mediat, duke i quajtur të padrejtë, të paarsyetuar dhe absurd këtë vendim. Ai është shprehur se vendimi për shkarkim i ka ardhur pikërisht në momentin kur basketbolli Dursak është në majën e klasifikimit në mbyllje të fazës së parë të kampionatit. Unë jam Bekim Abrashta, ish trajneri i ekipit të Hudës së Rritur në basketbol. Vjet kam qenë trajneri i Trive, dola nën kampion Shqipërie. Këtë vit jam emëruar trajneri i Triturve. Prej 4 vjetësh ekipi i basketbollit të Triturve ishte në një gjendje shumë të mirërueshme. Në kategorinë e parë siç quhet, sepse ka kategoria tjetër superiore. Me këto çunat kemi bërë një punë të palodhshme gjithë verës, me një mbështetje financiare të me anë të shoqërisë kemi bërë këtë punë dhe në fillimin e kampionatit kemi bërë një ecuri shumë të mirë dhe mbyllim fazën e parë në vend të parë. Tashmë shefi i klubit mua më komunikon shkarkimin me gojë ditën e hënë. Ndërkohë që unë i them nëse nuk shoh shkarkimin me shkrim, unë nuk do ta lej stërvitjen sepse edhe çunat mduan që unë bëj stërvitje aty. Çfarë motivacioni? Motivacioni ishte në kuadrin e rritjes cilësisë sportive. Unë nuk kuptoj se çfarë mund të rritë më tepër cilësia sportive kur kjo skuadër në 4 vite ishte në këtë gjendje të mirëshme dhe në këtë kampionat është në vend parë. Këtë duhet të shpjegojë edhe ky shef klubi këtë gjendje. Mtej Abrashta dha detaje edhe në mënyrën se si ndodhi ky largim, duke bërë me dije hapat e ndjekur nga ana kronologjike. Unë idenë vërtet nuk e di akoma, prandaj dua sqarime edhe nga ai sepse ajo copë letër mua nuk më thot asnjë gjë. Njoftimin unë kam marrë dje në rajonin policisë, sepse ai kishte bërë një padi ndaj meje dhe kur kam shkuar aty inspektori i policisë mua më ka bërë domethënë ka folur me një ton shumë të lartë, unë nuk e di pse fliste ashtu, sepse ishte shumë e thirrë që ky shef klubi më fal mund të vinte këtu në institucionin e tij, më jepte letrën, edhe gjërat sqaroheshin shumë e thirrë. Nuk ishte policia me këtë çështje. A nuk e mora vesh se çfarë çështje? Unë kam nuk ju dha si sqarim se policia padia që u ka bërë. Padia ishte që unë i kam dhënë shkarkimin dhe ai paraqitet akoma në pallat sportit. Në komunikimin me mediat, dukshëm në anën e trajnerit të shkarkuar, u rreshtuan edhe zëvendës trajneri, kapiteni i skuadrës dhe i gjithë ekipi, të cilët suksesin e tyre të deritanishëm e lidhin vetëm me trajnerin Bekim Abrashta. Shpresoj që kjo situatë zgjidhet sa më shpejt, se është për të keqen e ekipit, na ndërpren nga faza përditore që kanë nisur dhe së shpejti fillon dhe faza e dytë e kampionatit dhe kjo situatë ndikon shumë të keq në ekipin. Pjesa e skuadrës janë gjatë vendimin. Ne jena dakord me ne gjithë si grup si ekip jena dakord. Unë si zëvendës trajner dhe çuna si lojtar që këtë pikë ta çojmë deri në fund sepse kjo situatë është arrit fal kontributeve Bekim Abrashtës. To djem ka edhe disa që vinë nga grupi i trinjve që ka qenë vjet. Dhe është një situatë që Bekimi këto i ka marrë qy fëmi, i ka rritur... është e vërtet që qopë se kjo situatë nuk merë zilje, gjithë djem do bërkëtojnë kampionatën. Duke qenë vend parë, dhe ti t'japësh një motivacion që nuk lejohet, atëherë në lëndon shumë, sepse ne për basketbolin, duket, para shumë vitesh ne kena qenë vend funit, dhe nuk vinde as kush me nga pan palat sportit, nuk i shiojshin fitoren, ta shi që për ne për shiojmë jena vend parë dhe pretendojmë për shku në Super League, shefi në ndërpret gjithë të vrullë që këna njësë. Do, ju të do me një masa konkrete të më thonë? Në qofë se trajnirë jonë, Bekim Abrashta nuk është afër nesh, atëherë dhe ne bojkotojmë kampionatin dhe stërvitjen.